Ky tregim popullor mbështetet nga Allah hile që mi hjek që të dreq letra, se kryt ja nisi më mëdhim, fësht, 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 hiq me se së një doraj. E një kryt, po ki, ku, ku e ki ata kryti, hajt, ku e ki ata kryt, edhe nga më qa po të mos të bëm vakia mo, më mdal ti mu midis oborrit më mbërtit aty se të kërset kres fërteri, a more vesh? Ose, ose, shko flej në pleme atje. Ka dalë me gruja em. Se valloj më që por lo truni, diçka më që por lo. Të ngu një farë vjersh as diçka dreq që kja në radi aty. Tani mora zemër as diçka thejke, ti mënësh, sti ku më dulli, me qatë hezë erdha. Shi, me qatë hezë erdhe. Shkove në radi atje, more zemër, po, edhe oror të shkej ti për tas Valbonës, apo? E mos merr pra zemër. Nuk ki nevojë me marr zemër nëpër radia dhe me ardh me bërtit këtu midis oborri, se të kërset fërteja që kryt s'e din ku po të vjen. Gabova oj gruaja jem, gabova. Le bre se ku dreqi e kom lon ni far diplome. Kjo s'ke. Qa po thot more? Ekstra, ekstra izvod. Qysh the? Ekstra izvod, po thot. Po, izvod ekstra. Po ma të që është ekstrakt, jo ekstra. Mi po dosh. Pi diplom këm... Ah, Zot i madh. Që që? Ah, shihe mëre, po ky koka certifikata e babgjyshit. Shi, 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 shi. I lindur me datë 27 shtator. Po sot e paska more ditëlindjen babgjyshi? Qyre mëre ej! O, zot, o zot, sot pi bika i mi bo... Vish pak... 82 vjetë. A ja festojna? A ja festojna babgjyshi ditëlindjen? Qysh more me ja festu babgjyshi ditëlindjen? Po qka, po ku e din mëra që është ditëlindja himë gjina me të? Sa nuk din vëlloj, gruja. Le, se e morë mi në qafë, nuk e din aj që ditëlindja. Pse, qka du të me bo me të? Po kur që bre valdet s'kena me bo, ngam, e porosisim një torte, naj shtapeq, naj smoki, qisi senet vogla, edhe, a pe din, në tavan që peruni jo do mish, terën për dimër që kemi. Po? Jo, e, që aty shkon e merr do mish, e bojna e qesëm pjata, edhe ja festojna ditëlindjen, se knaqet gjyna. E ani gruja po ngam, masi pe, po thu ti me ja festu, a të thirrmi edhe këta të bëtë stremzi, sa më kallabllak ma mirë. Se vallahi ata ngam që po të thëm, Nuk kanë hongër tortë pej Bajramit. E pa se po thu pe porositi tortën. Po, po, e ti ose une, une i thirri ata krejt, edhe po menoj m'ja bu n'oborr. Që aty ma kallabllak, ma bohet ma mirë, veç babgjyshi nuk bën me ditë kërqysh. Se e prish ditëlindjen. Jo, jo. Jo me s'i kallzoni babgjyshit. Po, oj gruja, masi ke hira në qështu, hajt be kqyre edhe une, kur e kam ditëlindjen, Allah hile. Hajt masi je. Hajde edhe ti kur e kam ditëlindjen, kishe s'pe di unë. Po sha zoti, jo, kqyr, po tham kur e kam se ma mirë ma festu mu, se babgjyshit, ej, babgjyshit, pja festoj ditëlindjen. Me mu, ditëlindja jem është e rëndësishme. Ti, a përnime nuk e din kur e ki ditëlindjen, a? Po sha zoti, jo, se... Po zoti, nuk e din kur e ki ditëlindjen, a? Qysh kish, qysh kish? Po zoti, s'e din kur e ki ditëlindjen, qysh më nuk e din kur e ki ditëlindjen? Po s'e di gruja jem, nonën me vetë e din, ajo, unë s'e di. Nga më që po të më Ty jo forterën, po ty me kaci do të më të rrokë që më t'i qitë men për kreje krejt. Qysh do me thonë ti kaci në kry më mra mu, veç që nuk e di ditëlindjen, a? Hajt gruja jem, hajt, po ngam pasha një Allah që qa po të them. Hini ren katunit, pej kanalit, dej të rejka atje pusht, në të div dikush ditëlindjen, përpos Samis. Samia është ma, ma, ma i kthjellt, ai mund me ditë. Se për tjerët, di biduza më i ki ketë. Jo, pe di. Na e kem Shmitër Shëngjergj. S'ka tjetër. Ditëlindja, thot. Qa pi hjeka? Po ngam. Kur që festojna babgjyshi ditëlindjen? A ti themi këta me shahira? Allah hile, midis oborrit i qesmi, kur t'ja nisi, njau, ding, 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 bau, do, do, taj! Qëta, ngam gruja, Allah kom le të more vesh katuni. Ngam, mos ma prish, qëta, hajt, bile, qëta mos ma prish. Burri jem, mas pari mëso kur e ki ditëlindjen, tani t'i thirr gruja ty shahira dhurat prej meje e ki, shahirat ku më t'i pru, kur e ki ditëlindjen ti. Veç du të me mësu kur e ki. Qysh e tyt, tyt, tyt. Qa pe kqyre, babë? Veç kena ata farë djeltë e lëshun qitu, edhe shtinin në shtiker që aty mas frigoriferit, edhe shkun. Veç tha në sjell qitë rruten, qështu, edhe e thirë. Valla bre bob, boll shtrejt na bo ky vilon telefoni. Veç ju tek asoj non stone e bon, e bon, e... Ama sen ty be na vyn. Bash sen se di çka vyn kë. Nosh bob, nosh. Mirë e ka pos nona. Se e ke po, edhe ta ata miqtë e mi që i kem. Kur nuk u nalshin, Veç kërsetke. Folshin me ta bob. Ma mirë që i kena marrë. E qysh bob, veç e merr qito, e vënon vesh e, e sjell numrin tani me fol me ta, a? Qështu thanë bob ata, libër nuk lanë. E bre bob, hiq mos me ta marrë menja, me fol njëri me tela, hiq i ka ma mush menja. A ke po, te e miki jam, ama bob ta thirri mikin. E une po shkoj në shkollë, se kom kry telefonatat, mi bo porosit e torteve dhe qumë mos baj pare. Hajde ec, cec, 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 cec. Jo nuk vi me ty. Na me ditë gjo. Që, që, që. Që kom të, hajde. Qu. Shahirat. Çka ka rrëkë mëre këto? Ua, Sabri! Sabri! A po të përgjegj? S'po fol. Ua, Sabri! Çka jeni të bo, mëre? Ka... Keni bo telefon në katon, a? Mos e prek, mos e prek. Ne? Valla për një me koka. Oh, super. Mo, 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 se se dur ta të zastruja. Mo, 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 mo. Jo, bre, bob, mos e tut. Se kjo edhe pa rrymbën, rryma më nalë, kjo s'nalet. Që, që. Ha. Shish, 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 shish. Ha, shumi. Alo? Kush o? Kush o? Kush o? Kush o? Po, faleminderit. Kush është? Çfarë po thujnë? Kush o? Po. bre? Që po thotë bo? Kush o? Në rregull, faleminderit. Kush ke more? Kush o, bre? Po, po. Ditën e mirë, faleminderit. Kush e bre bo? Po ka dalë bre kush o, kush o, kush o. Ju as me fol, s'po më leni o babush. Qa thanë? Tha është gjithçka në rregull, këta që janë ardhur me pru telefonin. A është në rregull, apo ju bën telefoni dhe në fund thamë për hajr. Që që hajr paç për ai kuftë edhe aty. U hajr paç edhe aty në për hajr. Zoti madh mirë është, mirë është, nuk keni nevojë me nejt në kum, gjithçka është në rregull. Telefoni po bën në rregull. Që që, që i një mledhë më në këto? Kena bo telefon në katon. He, gruja jem, he, central, central. A ku me prej kursiti këto? Kush guxon me prek? Ti po guxon me prek telefonin. Ti as më ju afru ngat nuk guxon, a more vesh? Ani ti. Me bo mu halit me to ti s'din nalën mo. As mos gabo me prek, apo ni qa po thëm? Po ani dhe se sa nuk thash veç. Nuk ki nevojë ti hiç, as me thon, as me prek, as hiç. U bone ti me telefon. Hajde bob shkojmë na mrena, se ja nisëm ta urrokën e kryt po më dhem për tyne. Hajde bob mrena. Lëshu, mos gabo me prek, apo ni qa po thëm? Po ka dal, be ka dal. Më Çka ka dal? Çka ka dal? Ti mezi s'pret me shku min ditë tash ti këtë punë të hallkut këtë në katon qa po bëhet, apo? A guxoj me folën në herë? Kush mëre? Qa po për të bo, a guxoj, a s'guxoj? A që ndomë? A që ndomë edhe çka po thëm? Edhe kur dilsh prej dhomës, mos gabo më t'i qërru zoti syt më... Hej! Mos e prek po thëm. Edhe kur delsh prej dhomës, del që knej. Op, sillesh ka tavolina, op, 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 edhe henot. Knej nuk guxon miro. Pse as më me këshyrë këto... Jo, nuk bën Valdet, për ty është e ndalume. Atë një... Në dhomë, Valdet. Shko ti, vetë të këshyri. Ecë mor. U ti, u ti nuk more vesh, kurrsen që apo të thëmën e ty. Pse dhe s'më le mu knoq, pse s'po më le? Oj grue, që ke që që doha, po që është me në këthy një drobok? Që e njeri, ka dal gajret pak edhe ti. Ku po shpirtin fët e ki, nusja është e pru, ka dal. Se po të njine ka bo sot sefte bukën e me të njëti të bo zhurëm. Ka dal. Nusja? Po, nusja ka bo sot. Që, veç ki qef, me bo zhurëm për tërë. Hajt ta këqyrën çka na pas ka bo sot. Qka që të ka bo, ti me hongër. E mos me bo zhurëm e me a bo me gjak. Shyqyr që i ka, e ka ardhë aja mene. Po, është një zotë e grue, që ka u bon këtu kështu krejt të ka përzi me mish, me djath, me sallata, me krejt. Merre shat. Shat. Ju bëft mirë. Faleminderit. Po bre bi, po qa i bo në gjithë sa hona pa la, s'mujtë me na qitë një vena? Najnë më ta, do të me hongër secili për veti. A ka emër në ta bo këj bi? Ja, salat. Që të ma birë mu do ujë qëtë. E sha po hanë që shto shlap, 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 si me rreshë plakë që po thot boba kaj herë. Ë, e thanë dhomin e gjosht që ke thonë, edhe tani nuk dukesh, dukesh keq, nuk dukesh mirë. Lene, lene djalin rahat le t'hanë, se shpirtin fyt ja keni pru. Po hanë kështu, po hanë qashtu, jo, pak, jo, bëll mirë po hanë djali, du duki bobës. Oj bi, kë ka trupin. Edhe mos me hangër bukë këtë në ditën, s'ën të mantin në shpinë. E ke bo djalin si deve e ke bo. Sa herë teket në shpinë tina të hypë. Edhe tash pse po han bukë shtë. Ha, nonës ti. E, shafe be diçka? Ë, ë, baba Geps, a të ka dek boba? U goja të thoftë, po kush tha ty që më ka dek boba? Po kjo më tha të ka dek, a ka the të ka dek? Më ta tha, ka dek. E, më të, a dëhna tash edhe këtina me thonë, si për bejken, e me gjetë në xhenet? O, shuj, shuj, a monit koftë shuj, të hajna një tropë bukë, shuj. Ha bukë e mos bë zhurëm. Po më i ka dalën e veç dosht. Okej. Oj nonë, durone be pak, kjo s'po din. Tej të mësohet, edhe unë jam tu e mësu gjuhën, e ja mësoj do fjalë që s'i din, edhe bëhet mirë. Nuk ka faj nusja, doni me tranu krejt, po hani. O djelem, na faj kena që të kena bo ty. Krejt fajt e nanës që të kena bo. Shat, mu po më dhem barki se kom hongër shumë. A dolëm pak në garden me bo llafën, me bo stepsa. Lejmë re stepsat po ha se s'të hongri. O, kom hongër shumë në. Qu, qu se marre pi vjehrrit, qu se do me shku në dhomë tane më shtraj, jo këtu para tina. Është marre, oj bi, qu në si njeri, qu. Kuku më të e kanë vjerra, kanë vjerrë bobën e gipsit. Oh, kuku sa gjëna. Oj, sholla më shtën ti si vjetë, se s'ki më mështue për më duket. Qu bre, duduk, që të bashkëtit e që tje. Po nale bobë të hodë bukë njëherë. Hec se më duket u ronë gjak si ka hongër shumë. Ku, ku i ka dalë gjak, ha? Kur e kam vjerrë atje, ku, ku sa gjëna, për më dhimet. Gjëna vallo. Ej, leni këtë muhabet, leni. Ngomni se shu që që mron men, Valbona Ogës ke thirri. Tha babgjyshi e ka ditëlindjen sot, i bën 82 vjet. E po du tha m'ja bo ditëlindjen, m'ja bo si befasi ty besam fort vesh se morra, po kryesorja tha babgjyshi nuk bën me dit ka t'jenë kurgjë për këtë pune. Qysh be babgjyshit m'ja festue, ditëlindjen a? Po. Ko, ko, kur sa bas në ditë. E çka do të bo natë? Po që ki me boj nan? Qohëm, shkojna, i thojna për hajr ditëlindja, i bashë edhe 100 vjetë, edhe rrina që ato, që ki me bo tjetër? Jo, jo, 100 është pak, se 82, 100 që shumë ngatë, po du të mi thonë 200. Baba Gips, unë do të më jep 300 pare, se nuk bën si unë si jo, apo din, se më ta ka thonë tani më keshin, apo, a ke thonë që është? Po, nanës, po, qashtu kom tha, qashtu. Edhe më pe kuptejsha po thu, parti kena me bo, po unë e shaka me vesha me neq. Jo pasha nanën me neq, ja, po ti kësmet ndimija e ndalon. Edhe me të bo si kukull ato me të qitë në renë me të palu. Po dallapi më i nuk veshet, qysh me veshën ato. O joj me laqe dallap, jo, dallom, dallom, veshet për mi, si jeleku i nanës veç i gatë dhe këtu, me lula, me dimija, edhe kena me shku mu palu të i gjasani. Ani ka za ma mira keq. O, mirë është, mirë është i nanë, se keq nana s'mësën, as nuk të veshi keq. Bile me mujt prej natit tjera edhe ma mirë e ma mirë të veshi. Hajte, mos tanin. Mirë po thot o Gips. Mirë po thot nona gjithë. Po dhe po thot. Ha tash, shlap, shlap. Hani more, hani mos këshirni. Mm. Babgjyshi parti. Alo, Emi? Mirë, faleminderit. Më fal, a muna me porosit një torte? Super. A muni edhe me shkru aty, urime ditlindja e 82 babgjysh. Super. A munëm sot me kry? Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, ditën e mirë. U kry edhe kjo. me thirrë edhe drejtorin une, që tarqë. Mirëdita drejtor. A u lodhe? Valbona këtu. E, a pe sheh? Qysh më prej ka të thirra, po dhe na kena bo telefon, o drejtor, për që ta thirra, myzhde. po, bre, ma në fund edhe këta e bënën. Po, kështu drejtor, se unë pata me ardhë atje, në zyret e ti, se kisha mi bo do telefonata, po që e blejtëm edhe na dolëm selamet. E thirra, më thonë, hajde se e ka babgjyshi ditlindjen, e pe ja bëj një fest vogël këto me familjar, e pata qef me ardhë edhe ti, masi kojshi qëtu. Jo ty be të thanë për herë të parë se këta nuk din as çka është me festu ditlindje as kurgjo, po masi po ja bëj unë hajde edhe ti. Hajde, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Qa me vu? Ka dal, ka dal. Tong, tong. Këta edhe ditlindja. E, nona jem. Qyre bi, qyre. Sa sytë i kanë shterë. Nona jeme, gjyshet tona, motrat tona, hollat besa, mi u maru mesa, mi qu. Që i zume, qër, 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 sa Mota, e qysh i kanë shterë sytë? Qashtu pi, qashtu, qashtu se ty be. Veç po, Qyna. po thej dhe mbadjava me ty e mira, unë që Edhe pse boll inati po më vjen, boll mirë po të rrim, po. Ish duft me kona një pak ma. Qa po po? E saj bre nonë. Kurgjë nonës, kurgjë, rreti që ato, kurgjë. Qyre, rrije nonës, oh, lëmë Rri be nonë, rri. S'po të myti, shnull, që, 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 shnull është. Okej. Shnull është. Oh, sa një hekunot, ah, po më duket po të shoh. Ah, o lumë bof nona për ty. Qështu ti në që me edhe këtu mirë, se beli valla... E qa janë këtu? Teshat nusev, non, teshat nusev. E, pse nuk kam vellë, po kam qështu sane? Pse si e arë si njeri, u duf me arë me darsëm, për po i arë veç, tap! Edhe tash ti rrin me tu, edhe ti kishe postuat, po që? Po najnë me ta unë jem njeri. Po, non, po, njeri, njeri. Veç u duf mu martu qysh duhet krejt, qysh u martu krejt, shumë martu nona jote, vjerra jote. Na, ki me këcy boll me to, boll ki me këcy, e kush me këcy, ku, ku. Zezën që më ka gjetë me ty që... Qështë, hajde, qu pak që nona në kom. Qëre, nal, nal. Dukati mirë. Rujo, se pe hupë se ta ajo është shtrajt. Edhe, këqërë, rre moj nga më kënina, ki që vothin, me atë vatë në hunë më së më rre. Qëre, kjo është unoza e gjyshes gipsit. Ah, okej. Mos, Mos mu qara vesh, po rre si njeri, rri mirë, si nuse. Qështu duhet nonës me nejtë? Qështu? Qashtu? Hajde. Ka dole, shtine dorën. Po të ja fama najtë qështu. Po ani, hajde veshë unë të njerë ta njerën qështu. Hajde me nonën, hajde. Hajde lumbofshon si. E sha kjo, po? Heria nonës. Po nonës, po polt është. Dallom është, oj nonë, dallom. As mu vesh s'de ka, oh, kuku për mu që tranore. Nal, nal, nal. U, mashallah, mashallah, mashallah. O, syni keq mos të boft. Kush është syni keq? Ata sy të këqij. I ngjasani. Ah, okej. Aja i ka sy të këqija. Një, të miri ka, të miri ka. vesh. E tash ti me nej qështu, edhe me shku me hjek qatë vot prej hunës. A u bo? E tani shka kom me bo unë atje me qëtë tesha? Kena me shku në ditëlindje të babgjyshit, edhe kena me këcy... Party! Po, nonës party, po du të me nej si nuse, jo mu qaravesh atje, se sa një jam me në zëspret. E, a ka atje muzika? Kështu me kësy. Po, nonës, po, e ka një kasetofon vjetër që ato, nashta ajo nuse e re tash lëshon diçka. Kasetofon, a është DJ i ri? Shi ka ardhë këtë? Qa është DJ, më nonë? Pa, se që bë muzika në party. Jo, non, jo, s'ka. Njerëz të huja të s'kem. Ulo, ulo njerë. Qështu? Pusho pak. Edhe si të vinë burrat, thojna jena gati, shkojna edhe na. Okej. Edhe ti po dukesh shumë mirë. Qe, këmishën që ma ke ble ti, kom vesha, përshe? Po, shumë nice. A po më rri mirë? Po, shumë. Ka mu tranu, Sanije. Ka mu tranu. Tranu? Po, he, pas ka mu tranu, ajo. E, lëm po shumë për ty, vallajn, ka gjë një farë nuse po bëjshe. Po, a? Po, vallajn. Ani, a mirë? Mirë, shumë mirë. Mirë. Veç rri mirë, ju me bo kështu, po me nejtë mirë qështu. Qështu, a, se ngrime, a? Se ngrime. A se shti, shtirak që po thute, a po? Po, që ashtë se shtirak. Si me shtin shtirak. Edhe tani kur më thot dikush më shu, a do na më shu? Kush të vjen? Kujna duhet nuk vjen mi fol, ti duhesh mu qu n'kom, edhe mi fol, edhe mi ja marr dorën, edhe mi ja marr dorën? Ju, qysh po mena, oh, mi ja marr dorën, one! Po, non, ka dale, këqyre nona. Qysh? Kur të vjen dikush, qohesh në kom, qu si nona qështu, edhe i fol, qëret nona qështu, qështu, edhe qështu. Hajde me nonën, merja nonës dorën, hajde mësohu. O ligojt pak, gërbavo pak, qysh bësh gojt? Jo, jo, no. Që, qështu, qështu, qështu. Hajde, veç... A, e kuptova, kjo ka kasi me vozit. Qështu, qështu, qështu. Haj, me dhe të nonë, e për mu. Qërë nonë, qërë. Pa, ani mos u bë nervoz. Ani, jo, që, veç këshërëm. Gojt. A bedin që janë gojt? Po. Ja bën gojve pak qështu, qashtu, edhe qështu, edhe durta, për me isha që kam, qështu, te bolli, edhe që. Hajde. Qështu, shiko, e qështu. Jo, që, shu dorën, shu dorën, shu dorën, shu, dyja, kapa, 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 qështu, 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 edhe qështu. Ani, okej, qështu, qështu, qështu. Po, qashtu dhe qysh, hajde. Ani, ishallah nuk harraj. Jo, s'do të me harru. Haj se të këqyri unë e ka një here, kur ta bëj me syna i shka, dije që i habit edhe pa luash e mirë. Ani? Se po më vjen një noti pisanise, edhe ashtu. Jo, mos vjet i noti mos tanin. Kena me kopshi po fute. Apo? Po. O, keme o kopshti, ha. Sa mjekë po kesh më ta? O, mezi s'po pres me shku, pa shanonën me qitë në për mahallë, e me të po. Ja mirë, bëllë, ka gja një farë nuse po bëshe. A po shkojmë tash? Prej sa të vinë burrat. Sa të na thirrin burrat. A kanë me vesh edhe ata që shtë dimija? Jo, muj nona, ata kanë me vesh pantulla, këmisha. Pantulla, a, okej, okay. Kam menu që edhe ata do të qështu. Për nuk po vinë ata, oshet! Ka taj se qëta zhvinë, qëta zhvinë. Plau se shë këtë jollit. Hajde, o birë. Opa, shtatë hepe heriku ke bo. Oj non, s'ma bëjshe nusën gjithë qështu, si kukull. Se ke pru si njeri, o birë. Te këshe pru, si kur shokët e tu, 5 lirë që në fët ja kështë gjithë nona. Po njeri jam të kazëva. Po, bi, po, njeri, mashallah të kovë, përhri, përhri, mos sot, syni kesh mos poft. Shapi bje be shike pehria. O e mirë, nonës, e mirë. A, e mirë, pë, e mirë, në. Kukull, kukull. A, pë, okej. Mos harra ato që ingjizona që bën aja. Merre edhe kur shkojnë atje, na bën ai ingjizim edhe ja çojnë djalin në Gjermani. Se ka qef me na po, e ja kallxoja nusën që e kena marrë, masi edhe kjo është veshën, e sheh edhe me tesha. Anej non, me që këqyri ako kaset, kom ja shti kasetën edhe kom e shti në rrymë, kom e mush plot. Edhe shac, veç ty kom të qitë, ko si kukull po dukesh. Ja, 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 mos e tepro tash ti veç to. Rëkna dhe neve, unë e besa e kam marrë djalin malli për mu, e babën e babgjyshin e. Tash veç to. Oj, no, këqyre, këqyre si kukull, veç to. O, peshe non, mashallah i ku, se mirë bë. Preke unë, preke. Shka me bo? Kurgjë, nonës, kurgjë, mirë. Hajde, o njeri. Çka një të boj grua, çka një këtu mrena që të rësat mrena për rëne. Baba Gips! Po që njeri disa e vesha nusën e bona gati. Qërë, që që ka falë zoti, pehri ish bo. Po, që të rësat një këtu mrena, që e pa peglot, këmisha, heq. Avne, ku a do boj kunave? Ku nuk e gjeta, a ke hongër, çka të ishin u bo me ta? Qa t'jo, bob, qa t'jo, është këqyr dikon. Ku, ku, ke ka qartë Baba Gips? Rëni gati se veç pja e kurosi këmishën edhe shkujna me njerë. Na gati jena. Shas, ku ku pe bukur po dukesh. Danke shumë. Danke, valla, danke. Ah, prit të bëj një prov. Ama dorën. Një o bre! Shysh ka thonë mër. Hajde. Jo, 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 ti do më nuk duhet kështu. Ma ka dalë. Ja, prit, shuj, se unë e di. Vesh pak, pë, qështu, shishtu të kryt, edhe shishtu të koma. Mira, shishtu, prit tash. Shace, nuse katunit. Mashallah. O Valdet, bjere babën mo? Jeste gati! Pas pa rrinaj me të, pa shkujnë, pa shkujnë. Ani, qështu kape, qështu. Qështu, pasha nënë. Rri drejt. S'pan është. Qështu. Hajde, babish, hajde. O, që në sytë bre shava jeni kam bo një kështu se do më... Shuj se ketë të janë, shuj. Do më më shu shpirti, a, a ma keni pru në i grua, çka u bo kështu? Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime, shumë urime, shumë urime për ty. Hajde, ulo, babgjysh. O, faleminderit, faleminderit. Sot e ki ditëlindjen e ke bo 82 vjetë, urime t'koftë. O, hajde për hajrë, o bobë. O, hajrë paç. Hajde, hajde, hajde. O, hajrë paçi, ishalla kem jetë gatë me atë grue, po, ku a nusja? Po, çfarë nuse o babë? Sot e ki ditëlindjen, 82 vjet i ke bo urime. Ditëlindjen, a, po, hajtë faleminderit, po, çfarë ditëlindje unë Allahile? O babgjysh, ditëlindjen, ditëlindjen, 82 vjet i kishe bo, o babgjysh, e pat qef gruja me ta festu. Faleminderit bre, zoti u rujt, po unë ma qef kisha pas me pas një grue ngat veti edhe me festu e të një sukon desht. Happy birthday, aga gift ma i madhi n'ven. A m'ja jep që tash? Jepja, nanës, jepja. She unë e kom pas qef një dhuratë e 300 pare pa të jepi që të. Faleminderit bre nusja Avnis. Nera të rritë. Për hajr o me gjok, për hajr. Ishalla ki shnetën. Hajr paç o drejtor. Po ma kisha dasht me pas një grue këtu ngat se sa tona tjerat po çka me bo. Gjëna mëre. Aga Grips, pa mos u mërzit që këm ki mu. Hiq mu qafe bre ti shko te burri yt atje Allahile. Ka kus pa dajka. Oh, pa kajti njere, thash të një mëj. O babgjysh, a pi po s'e lon vllovin në Gjermani, se pja bojna një kaset, pja që bënja me dorë pak. A ma ke drejtu mue? Po, po, ty. Ngo nipi jem. A po na shena ton shnosh e mirë jemi. Për hajr që u martun Avnia, Samia e Valdeti. Po këqyr edhe ti, mos rri atje si budall, po gjoje një nuse martohu. Se në këtë shpi veç unë e ti me metë si qyqana pa gra. Mo, mo, kthej ka nona një, mos ma mërzitni djalin. Jo, djali jem jo, mirë jena krejt. Ani, ti gjoje një nuse, e bireshe nona, që nusja Avnis, që, që nonës e kena vesh me dimija, që, unë që, unë që, s'kine. Mirë jena krejt nonës, që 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 edhe ti ishalla je mirë, e ishalla shiu ma shpejt. Hajt nonës, mos u mërzit se mirë jena krejt. U lënë atë kamerë, po hajde prejne tortën se nuk po më pritet. Preje babgjysh, se për ty e kjo. Prejne bre kush doni. Kisha pas grue, kisha pre unë me të. S'du me prej as kurgjë. Gajret o bob. Boni furt e muskoj. A pëshe kjo reja jem u qu pej sabohi kejt këtu sene i ka pregadit për ty. Mo jo he burrë, qysh me kojt burri? Nga mirë që po të thom. Me bo vakia, kur des unë mos me kajtë qishtu, që s'qona pi vorret më të plasë me dy durt mija që. Se po këqyrë Selvija, këtë gani. Që të dhe me kajtë edhe në më mërzita. Më shele. Oj nuse, ku e Sania? O vëllai në India Selvi tën ditën i ka dhimt kryt a beson kryt prej jastakut ska mujt me çu as nuk ka mujt got me uj për veti me pi se mo n'diell spo guxon me dal. A po a? Se diqysh pa to këtu s'po ka jeshi vallajn, s'jem mësu me bo neja as kurgjë pa e pa kunatën gati, thash çka u bo. Peshe? Me që na ka pa nusën e mirë, s'ka pas zemër me na dalë përpara. Rri qështu që kem ti, rri qështu. Lum bofsham për ty. Kuku, oj më ta, pa thuj be mas të më rresin fëzjan se më lidhe. Mami bi, ma se pi dukesh e mirë se s'ka po kërë kështu. Rri mirë ti, shuj. Sami, kjo reja e Remzis, krejt verën të e po bre. Ti e ke marrë në qafë, që që e ke pru. Më ta, sha po bëhet që të sha po bërtosën se kërgjë s'po kuptoj. Shuj, shuj se kur ma mirë s'u kon, as kur ma mirë s'ka më bo. Thua? Okej. Veç ti rri mirë, se mirë është shumë. O babgjysh, çu more se për ty jena mbledh më ta festu ditëlindjen, apo të pëlqen që kena bo gati krejt veç për më ta festu ty. Po çfarë ditëlindje oj nuse? Po në n'arbain jam le, mraz i madh u kon atëherë jo si sot vera. Po çka je tu thonë? Qysh more n'arbain, po ti as s'e ki me të 27-in sot a? Po jo, more kur jam shku në mejtep atëherë si shkollë që u kon, ai hoxha më ka shkru qatë ditë ma ka shkru emnin e datën, se në arbain ka thonë nona e le. Qysh bre? Unë krejt që krejt që të organizim unë pa lidhje e kom bo a? Po jo për një me nuk eshet në vete. Ja, jo mu do një më më qitë në mal, bre s'di qa e koft, e arbaini mos jë nxoft asnjë qëto që kejt munimin poshtë ma qutë. Ja vallahi mirë e ka, dëni me tranu, me tranu dëni.